O boti vion i rëthuar nga uj. Nuk janë shumë të rëzikshme, të akaton i amush në pleshë, në kokushit të dera. Dhe dhe Banorët e këtif shatit a anës së malit i thanë kluj bashkja kësë Voltana Ademi se problem kryesor janë baza ushimore për gjene gjallë dhe dëmë të shkaktuar nga përmbytjet në tokat e mbila bujësore. Situata mbetit e rënduar për të pranisë e ujtë në rreth 1.900 hektar tok bujësore, pasi vjojnë prurjet nga hidrocentralet. Pra të mbjell, të, të, të mirë mbajtur, të me pem, me grur, me foragjere, me jonç, me pemtore gjithashtu, sera të shkatruar. Në qovë do të kishim një ikit ujit për 3-4 dit, në base do të, të rekuperohej. Në momentin që flasim, ne parashikojmë që edhe të dalojnë sot shkarkimet, kjo situatë nuk ikën për rrëth një periull 2-3 javore me ike në përmbytjeve nuk ikin të gjithë problemet. Dëmë shpërblimin total nuk e mendon as kretarja bashkisë shkodrës, por ndime a shtetit nuk mund të mungoj, kur dëmë toat dhe bujësia verifikimi i dëmëve është Do dëshmëri, nuk mundet me kalu si kaloj 2018 nuk dëmë shpërblëhet, është e pa mundur kë shkaku që, dëmi që shkaktojt është shumë i madhë, nuk ka para që dëmë shpërblën atë dëmë që shkaktojt, por unë du të qua i në subvencion i mirë për gjithë cilin në mënyrë që të rimarë, të ripunoj token dhe të rivër atë në funksion. Dëmtime në Banesa nuk ka. Në magazinat e bashkisë shkodrës janë siguruar ushqime për njëmi familje për një periud dy mujore dhe u i pishëm i paketuar për familjet në zonën e përmbytur. Thirënda e Ministrisë së Bujësisë është për bazë ushqimore për gjene gjallë nga rezervat të shtetit, ndërsa bashkia do të veproj me fondet e saj sa po të qelet të sari.